Banorët e zonave të përmbyturat e bashkisë Shkodër presin dëm shpërblimet për dëmet e shkaktuara gjatë përmbytjeve të këtij viti. Administratori njësisë administrative Ana Malit, një zonë tepër prekur nga përmbytje, thotë se si fillim janë evidentuar dëmet në banesa, kryesisht në fshatin Obot dhe Muriçan, si dhe në lagjen Gallube. Pas evidentimit janë plotësuar formularët dhe dërguar bashkisë Shkodër, ndërkohë evidentime ka pasur edhe për dëmet në bujqësi. Janë evidentuar së pari ndërtesat, kryesisht në fshatin Obot, ku kemi pasur mbi 25 dhe 30 shtëpi të dëmtuara, domethënë me prezencë ujit, por edhe të dëmtuara në xhoklatura të ndryshme, domethënë, por janë bërë nga komisioni është bërë evidentimi i dëmeve. Gjithashtu kemi pasur edhe në fshatin Muriçan, edhe në lagjen Gallube të fshatit Oblik. Pas evidentimit janë plotësuar formularët, të cilët janë dërzuar pranë bashkisë Shkodër dhe pastaj ka vazhduar me hapat e tjerë, të cilët janë hedhur në Siçëm në Djeni, janë hedhur në Këshillin Bashkiak, të cilët janë miratuar dhe tanim janë në prefekturë, të cilët janë duke bërë verifikimet. Pjesa tjetër i ngjelet me mërmënin e shtetit, sepse këto detyra për dëmet në shtëpi i ka plotësuar bashkia. Gjithashtu është bërë evidentimi në të gjithë zonën, kanë qenë dy grupe punët në njësin tonë për evidentimin e dëmëve në bujqësi, edhe kjo procedurë është realizuar. Janë rreth 1400 hektarë të dëmtuar për evidentimit dhe CENI kërkon mbështetjen e qeverisë për dëm shpërblimet. Një etazh sipërfaqe tokë që kemi dhënë të përmbytur në mars të 2000 të këtij viti, është sakt me parafërsi, është sakt me që kemi bërë në terren, do të thonë në grupet e punës. Këtu kanë qenë gjithashtu kanë qenë angazhuar edhe njësia administrative e cila ka pasur një grup të vetin, kemi pasur kryples të ty në zonat e cila nga kanë ndihmuar jashtë muasit, por sem të 1300-1400 hektarë, më thonë, aqë kemi dhënë dhe aqë duhet jenë, por në rrëth 900-1000 familje, mund t'jenë në oftava me te për parasy, sepse familje qdo vit ndohen, familje të reja, por si përfaqja tokës që në rëna jo, shpresojmë dhe kërkojmë, sepse bashkia gjemrasin të parenderoj bashkinë e cilë ka qenë pranishme si në përmytje, por edhe në evidentim, por kërkojmë edhe nga ona qeverisë që ta shikojnë me përparësi, pasi të miratohet në Këshillin Bashkiak nga gjithë këshilltarët e bashkisë, shpresoj që ato do ta miratojnë. Shpresoj që të bëhet realitet një dëm shpërblim, pasi ne jemi po kalon vera shpejt, edhe siç e dimë ne përsëri shpresojmë jo, por them se do të përballemi përsëri me përmbytje. Banorët e zonave të përmbytura janë në pritje të dëmshpërblimeve, por vështirë se do të ndodhë një gjë e tillë nga ana e qeverisë shqiptare.